Presidenti i vendit, Ilir Meta, ishte mes ditën e sotme në qytetin e Durrësit, ku ka marrë pjesë në një fushat dhurimi gjaku që është organizuar nga myftinia e këtij qyteti. Meta vlerësoi kontributin e të rinjve dhe të rejave të qytetit bregdetar dhe veçanërisht myftinin, që pikërisht në këto momente të vështira, për shkak të pandemisë, organizuan këtë fushat të dhurimit të gjakut. Isha dëshmitari një seance model të dhurimit të gjakut, të organizuar me thirrjen e myftinisë Durrësit dhe të vetë myftiut. Ishte kënaqësi të shikoja shumë besimtarë, në veçantë të rinjve dhe të reja, që ishin përgjigjur pozitivisht kësaj thirrje, edhe pse kushtet atmosferike sot këtu janë tepër të rënduara. Është një moment i rëndësishëm për të intensifikuar procesin e dhurimit të gjakut, pasi kufizimet për shkak të pandemisë e bëjnë edhe më të domosdoshme angazhimin e vullnetarëve për të kontribuar për të mos shmunguar gjaku fëmijëve talasemik dhe gjithë atyre që janë të prekur nga talasemia, por edhe gjithë të tjerëve të cilët për arsye nga më të ndryshme të kanë të domosdoshme këtë kontribut. I pyetur nga gazetarët në lidhje me komentet e tij si kreu i shtetit për përgjimet e mafjes italiane për pastrim parash, të njohura si dosja Ndrangheta, Meta u shpreh i bindur se duhet të hetohet çdo gjë që lidhet me Shqipërinë. Pasi diskutim që problemi pastrim parash është problem tashmë i njohur nga të gjithë dhe i konfirmuar nga shumë institucione ndërkombëtare të cilat bëjnë lërësimin apo kategorizimin e vëndeve të caktuar në këtë drejtim dhe të gjitha çështjet të cilat i referohen zhvillimit më të fundit në Itali dhe të drejtësisë italiane për gjithçka që kanë bënë në Shqipërinë, padyshim që duhet të ndiqen më njëherë edhe nga institucionet tona.